Një Pastë e dhëmbëve që prodhohet në Zvicër, e mikut tim Petritit, që i kum bo dhëmbët në 2016-ën, parameno vitin tjetër bohen 10 vjet që i kum bo, kurr problem s'kum pas. Më kanë ra një dy herë. Kanë ra, ama janë ra në vend sigurt, i pat shkel një gru me kamë kështu. Kurr problem s'kum pas, po bon 10 vjet. Vënirësa, domethonë. E doktor Petriti në Zvicër e prodhon Bron, emrin e djalit e ka lon, po qe çfarë paketimi i bukur edhe është pastë shumë, shumë, shumë e mirë. A qelim njerë? Munësh me qelë. Shta këqyrim. Kom knaqësi me prezentu një pastë që prodhohet në Zvicër e pe një shokut tem, pe një shqiptarit. Domethonë, doktor Petrit Ademi me stafin e tij, këtë pastë 100% e prodhon në Zvicër dhe vjen në dy varianta fantastike. Varianta. A, një variant shumë të bukur. Të shqipni shumë. Po, a po të pëlqen? Shumë, cute edhe e vogël e lezetshme. Kem tash sa dush edhe në sjetlat i lojna me to. Se e kem sponsor. Mizbar. Mizbar, po. Faleminderit, Petrit, edhe. E para variant është extra whitening, whitening, domethonë që me t'i pastru moksh, tepër ekstra, si tu që të mi bo. E cila ndihmon në zbardhjen e dhëmbëve dhe tjetra është Protect and repair, po. Protect and repair, që i mbron dhëmbët dhe mishin. Mishin nga dëmtimi. Ah, se kam problem shumë njerëz me mish. Kështu që dy versione, dy varianta. Pastën Bron e gjeni online në www.bronsmile.ch, si dhe me shumë barnatore, dyqane kozmetike dhe në qendra tregtare. Kështu në Instagram, Facebook e në TikTok për ma shumë informacione. Kështu në... Ka thonë, po. E,